Ervis Martinaj është gjallë, Artan Hoxha ka shkuar të atakojë në Kolumbi. Reagon me njëherë gazetari dhe zbar detajet, çfarë sjell ora nuk sjell moti. Në lidhje me lajmet e përhapura së fundmi në mediat online se ka shkuar në Amerikën Latine për të takuar Ervis Martinaj, ka reaguar dhe gazetari i njohur Artan Hoxha. Përmes një postimi në Facebook, Hoxha bën ironi me komentet dhe lajmet e tilla, duke thënë çfarë nuk sjell ora nuk sjell moti. Fakti që policia shtetit nuk ka dhënë asnjë detaj në lidhje me zhdukjen e Ervis Martinajt, duke bërë që qytetarët, por edhe mediat në disa raste të spekulojnë me fatin e tij, siç janë edhe komentet apo tituj të publikuara nga gazetari Artan Hoxha, ja dhe postimi plot i gazetarit Hoxha. Çfarë nuk bën vaki në këtë vend? Tani që u hapën edhe bastet online, 50% me 50% ka vajtur kjo punë. Nuk thot kot populli, çfarë sjell ora, nuk sjell moti. Si ka qenë ajo batuta e stradës së Fierit? Partizani ishte veshur si partizan që ta merrnin gjermanët për ballist. Hajde mbushim mendjen dynjas se jam Artan Hoxha dhe nuk jam zhdukur.